Hapësira moderne leximi për të rinjtë, ambiente dinjitoze dhe qendër për aktivitetet të ndryshme kulturore e sociale. Kjo është Biblioteka Musineko Kalari në njësi numër 7, e transformuar nga një hapësirë degraduar në një folet të ngrohtë për ta pasionuarit e librit. Edhe për kreun e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, ndryshimi është rrënjësor. Nuk e mendoja që ajo rrëngadhe që ne pam përpara disa muajsh mund të transformojë në një hapësirë kaq moderne, i ka kaluar gjithë pritshmëritë tona. Sipas Veliajt, investimi në kulturë dhe dije është mënyra më e mirë për të orientuar të rinjt te libri, duke i hequr nga bastet apo lundrimi në celular. Nëse më përpara ishin bastet, bingot, lotot në ofensiv ndaj kulturës qytetare, kemi marrë energji mbrapsht, me më shumë terrene sportive, më shumë këndelodrash. Pra, e kemi filluar ofensivën, jemi ne në avantazh, po se kemi fitu betejën. Kryebashkiaku Veliaj kërkoi kontributin e të gjithëve për të kompletuar këto biblioteka edhe me bazën e nevojshme për lexim, duke përmendur këtu këshilltarët e Këshillit Bashkiak të Tiranës, të cilët dhuruan një fond modest librash.